kësaj radhe e kemi nda mendjen që thot populli me e prezentu fshatin Nishër. Dhe kam knatësin që takoj zotëni Ferhat Bytyqin, i cili nga librin që manë dhe nga të dhenat ka se çka na thot, dhe e përshëndesim me dëshirën më të madhe që ju takum dhe e shpletuat historikun jo vetëm të Nishorit, por edhe shumë statistikat e tjera, edhe të paqës, edhe të luftës. Nga do t'ja filloni? Jam 64 vjeçar, muaj menë se im rritë në këtë fshat, pa. Me vujtë si si këtë fshat, fshat vend këtërinë malor. Nëse si popull kemi jetu këtu me bakti, pemtari vështari kemi pas numër një këtu, me gjanë kemi jetu, jam i kohës bukët vjetër, kom jetu shumë një kohët të vështirë, tarnët e tuane kanë qenë ma fort për bujqësisë edhe pëmëtarisë. Edhe sot? Edhe sot punoj shumë me vullnet, kam tre quna, kam dy goca, jenë të martum të gjithë, jam du më të hergjësh. Mirë shumë me... Punoj me vullnet ma. Punoni edhe sot edhe kësaj dite. Shkollën e mesme kam të kryme, pa. Si teknikë teknologjisë gomës. E pashëm ka dhjimri... Ma e shenime paka shumë, ma e shenime paka shumë. Pa. Si do mos për komunën tonë të Tharandë, moj për gjitha fshatrat, qysh janë gazetat që kanë bënë televizionet e maherëshme, gazetet e maherëshme, i këm marrë për gazetat, këm marrë për dhona plegjve për babës, se baba ka dekë para 5 vitëv, gjithë shka shënej, shka ka ndohë në Kosovë, si të mbasë në rrethin tonë, në qarkun tonë, në zonën tonë, komunën tonë, i moj të shënime. Me pasione kam vetë. Mund të na flasësh si ka qenë numri i banorëve të Nishorit në bazë statistikave të cilat i keni, cilat janë më karakteristike që do të na i dëshmoni tani. Mua më të shifat të sakta, më e më të lezu se kam një fetore këto. Po, pa tjetër. Po nuk isho pa syze, pa tjetër. Ja, jej misardë. Ani ju falem dhe, shumë që tash po dalmi pak të dhonat. Tabela numër 80, numëri i banorëve në vitë 1981 është fjalla. Po. Për mas më zgjohë se numër ne kemë bukuashin, numër përfundimtare kena dikon, po, Suarek është me 41. Të thot 41 vend banime atëherë kanë qanë si shatra. Si... Po. E tash e na kemë në basë të rënditjes tabelarë atëherë, ku këmë nëzirë të këtu dhona, numër 28 është i rënditur shatë një shërë. Me 1175 banorë. Në të dhe nishin? Në të dhe të nishin, në fjallan, në të dhe të nishin, gjithë një. Të dhe të dhe të një. Pa. Ta shko, do me thonë, e këmë bëhë në vetë të me shkrim, rame katastrofalit që do të shpërngulli ka shumë këtë fshatë. Ka shpërngulli shumë, ka në Prezren, ka në Prishtin, ka në Gjako, ka në Pej, ka... Edhe jashtë Kosovës? Ja, edhe jashtë Kosovës ka shumë. Kështu që, për mas më jasi... Aktualisht, sa banor ka... Për momentin, në faktikë më thonë të vërtetën, me gjithë se kam një tjetër liber, e kam nëllë naltë, në kotën si për naltë, se unë këmë qanë edhe si regjistru si i vitit 2011. Po, atërë është bënë një regjistrim provizorë. Regjistrimi por i popullësisë në Kosovë për shqiptarëve fjalla. Po, në 2011? Në 2011, në këmë bënë regjistrim, po mas gabohem, po thamë, sakses nuk e di, po ka rëmje shumë, o është numri, me thonë, së po thonë, 40% rëmje ka, prej vitit 81 ku ke fjalla. Aha. Ky numër është zvugluar edhe, Përshka të kushtët që është si zonë kodrinë malore, ujë munges gjithë mënë, venë i thotë, skrepë, të hona gjignatën. Venë i thotë është thotë? Skrepë është një metër, të një veç plasë gurja, gjithë shka në burë. Po këtu jenë tri sene që kanë thonë gjysh, e babë, edhe unë për thëmë sëtë. Po. Që si ka Kosova. Por shambull? Si për shambull është bëhët vreshti, kë vneshti, rushi, që në Kosova nuk ka amërzin që e merë kërkon sa në vendin tonë. Se me teshtë një shërë përparësi numër një o vneshti. Ma shumë se në ravec. Gjithë burë sëj ke plaku, kemi që në rrëshpi një shuaj, se këna pas në vneshtë, në konë shpia e në Ramadan, shpia ma më në fshatë.
Hamës Balet, Misin Balet, Nu Ramadani. Tri shpika që janë fshati më i madh. Mund 45 sene më kanë vrarë gjyshin, shkit më kanë vrarë. E kam të regjistruar me datë me këtë. E kanë vrarë, o ditë qëllimi ty, e kanë shok i Ramblacës. E Ramblacës? Nu Ramadani, Ramblacës, adetari fort. Sa, nëse ato të spohim ato tje, të thot që këtu rrushi kë fjalla në mërne, dardha turke. Kërkamet fjalla turke, nuk e di, dardha turke, kush e din e din, a mërzinin edhe bëhat pa shaj, pa lish, po anë sa njëftu një dardha turke, ka mërzin shumë të fort. Edhe kalamash, kalamash që një shori, përpo e kanë thonë bërzak, jo hibritis si janë sët, po bërzak i një shorit, ato kanë, kërë kanë qitë, pa original, aja si sash me leprit. Aja ka qene fort sa që kërë kanë qitë kuajve, kërë kanë orë sebepat, misia, shëqnia, ja kanë qitë, shka kanë kualë që po kërsas në ka shumë dhamë. Në të honë të gjitë një shorit, kalamash një shorit, kalorin të për të fort. Që ka karakteristikë? Karakteristikë është, të thash, rrushini, kalamoshi, të janë konë dardha turke. Të të rianë shahën vetin, më shatin të në sa zvonë kërkun gjeti. Kanë jetuën njerëzit për këtyre tri gjërave që vi përmendet? Kanë jetuën për këtyre tri gjërave edhe ma shumë me bakti. Na kemi pas 200-300 copa dhanë, 100 copa dhe i të kushe. Pas këtyre tri karakteristikave që na that për nishorin, me çka veçohet nishorin në nivel të Kosovës? Po, kështu që nishori me shumë... Si është puna me shkollimin? Me shkollimin për para kanë qenë më të arsimun, i kanë pas rënsi më tepër, i kanë dhënë arsimit. I kanë dhënë arsimit. Ta është për momentin, me këtë qardhje, thamë, se arsimin në përgjësi, jo ishë në zonë në tërë, në teritorin tërë, por në përgjësi, unë me sa po e kuptoj, ka ramje, se nuk ka dëshirë, vullnet, si me thonë, mësusi që ta qetë një kodër të fort, mësë ma shumë se vetën. Për parë së këtë guzuti, pa i bo dhe tyat me shumë shkollë, pa ditë, së nuk e dinë zonë, që shka në shtërëmoni a zvepra. Atër kanë ditë, kanë lezu, ka posë me marë e fratë. Së të lezuot pak. Së të lezuot pak. Si pas mendimin ti me dhe shumë ma mërmendës që është realitet. Lezuot pak sa për së e faqen ka shku në shkollë. Atër s'ka guzu, më husë as quni, as vajta në shkollë. Aktualisht numri në zanësve si është? Numri në zanësën 50% në ramje, tash për momentin. Sa aktualisht e dini? Tash po po e di, gati që me thonë saksisht. Atër ka posë mbi 1000 në zonëca. Së në të vitri për thoni, të të nishën? Jo. Të në të nishën. Pitë 70-ës, të në të nishën, ka posë mbi 1000 në zonëca, 900-1000, edhe ka kalu në shumë herë. Ta është jenë në ramje për vetë, ka ka 15 në zonëca për shkollës, shkolla fillore Bajram Curri në Shvartjarë. Që praktisët? Ta është që praktisët, ta është ka me 230 në zonëca. Më rëmëmënd është, jo 50%, po 70% më më thonë shlirë. Po ku kanë shku këtë njërës? Po njërës ba shumë kanë shku në Gërbet, edhe kanë, i në shpëngullë shumë piktuit. I në dalë në qendra urbane? Po, a faktikisht si shpija ka pas, shpija ma pakat herë, këtë kanë qenë me rasat në lume, me gurë të marume, ta është ka shpija të forta, asë në Prishtinë, asë në Prizrenë, në ka kësi shpija, po jenë këtë thatë, zbrazda. Zbrazda janë. Tani ke pasti bakhtini ke pasti shumë të zhvillume. Ma është edhe një shumë interesantë, më të thonë një. Po? A të thamë? Po, po. Thuhet, hinë edhe në Facebook, lipe, qatë një shorit, rasa një shorit, nëmër një në Kosovë. Së kjo e sharit? Ma mirë se sharit. Ma mirë se sharit. Ma mirë se sharit. Sharit është dyshi. Nishti ka qenë në shatit një shorit. I shpis në Ramadarve, i aslonit Jeminit, qatë Asman Brahas, të në fakte. Qanë që, për minë që hemi kalo me sapona, të shka në posë shampona, këse detergjanta, këso sene, këna posë, me sapon 4 orë ka qënë, po, e ku jenë të shkëto? Pjën tretë krejtë, vesh një kërë kam betë i gumës, i kalit aty në borë, më në me po, po dirë një, aty e këmë botë një, me kikin a livru, unë këmë livru vetë,
Edhe sot 2000 lirë, kam përmenën këtu, këtu në shpe, kam kjerë në kam shpe, tash kam trahovisën, kam kamione, kam kjerë, kam... Gjithë shka... Me shka mërë një ju? Me bujësi ma shumë. Me bujësi ma shumë. Me pëmëtari, pëmëtari, rështari, bujësi. Tash me të sera jem, në sera tash ma shumë, po. Me të mbyllura, që me thonë... Po, po, po banorët të tjerë, po fshatharët të tjerë? Banorët të tjerë, shumisat thash po. Që në gërbet ma shumë, gërbetit... Që jetojnë këtu, si jetojnë? Tash jetojnë këtu, jetojnë edhe kokë që zona jonë, që ki fshatin i shërë, me morë tash me, 5, me 42 fshatra që ka komuna jonë, thuhet se Gericesi është me pozitë geografike, me teritor, me, është ma i gjanë, tani vje fshatë jonë. Në komunë në Thërëndës? Në komunë në Thërëndës, sorry. Që ka pozitë grapë e golushë. Grapi ka Drebdeloni, Pogarusha, e Rave, Canina, e këtë kjo zonë, shka shesun një jonë, e Golushe, të këtë inbiracit i nduhën, e me Timisin, e me Belanic, e me Boj, e Pogarush, e Semetisht, e Peçant Madh, e del prapë në biracit tje, unë zonë teritorion. Këtë është Mole edhe Fusha. Mole ka shumë, po to ka djerina faktikisht për momentin ka shumë, që në erdhri ma. E dhe përbu mirë që në erdhri ma. Tash... Me gjithate, njerëzit me qka jetojnë, sepse këta banorë që jënë të këtu sot me diçka tjetër jetojnë, pos me bujtësi, ndosna pak me rrush që thoni... Po që tash, po. Disa për e ty, në Mielin Gronë, Mielin po. Misër, Mielin Bashelak, Edhe shesin drumë me pëlltari më shumë, edhe me pëlltari, po pëlltari, shesin kanë, nuk një shorë pa kush që blenë drumë, kanë dhe vetët keqë. Kanë dhe vetët. Vjenë krenë prona private, po. Nuk ka prona shumë. Ka blektor? Ka, ka, nuk ka shumë, po jenë, ta shkajnë jenë të fuar, jenë të mirë, kanë bukur mirë dhe i mojnë bukur. A, po? I mojnë, po, i kemë fermat e love këtu, i kemë fermat e dhejve, i kemë dhane, kemë pula fermat. Tani janë një pjesë më shatë në kështë të në shkollë fillë, poshtë të ku jem na, pak ma poshtë, janë një 2-3 familje që ko shumë, po 2-3 që janë të rekord, si me thonë, në arpajgjik, mjëllë në arpajgjik shumë. Apo ishin këto të... Misin baleve, homë, misin balet, ata në arpajgjik, me rasatëna, me farishta, me qepe, me arpajgjik e këtu, bëhon, tani pijanve jetuin. Në këtë fshatin me 200-300 shtëpi, 250 shtëpi, si ki tash që të ferma që tash ma heret, ata levizin ka pak në përmale, po edhe ka njerë që edhe në gjahë dalin ka pak, se këtu kjo zita, po, ka gjëti, ka pyje, dhe është kulosë për gjatë ima shumë e mirë, për që dhe mos për dhanë edhe për dhjë është shumë e preferushme dhe shumë e bukur, se është i ollë, nuk ka ahishtu. Ka, ja, a ishë nuk ka, bëngë qarë, shkohës frashën e frashën, lethije, a ishë nuk ka. Pjuhin e jenë pak ma keqë, kroni fshatës ka qanaj, tash ishtë për gjithë mu, pjuhin e jenë ma keqë, që pëm ka shumë, pëm, të në lojët e pëmve jenë në fshatin tonë. I përpunojnë, i marojnë... Po, marojnë pestil, po, unë për jetë marojnë, mas pako ishin kilëp kunda, Për zhegje kanë thotë kumba të hersh me të piftoj dhe maroj reshilna, pi kumba pestilna, pi dola turke, pek mes maroj, kam edhe sot i kam... Keni në treg? Nuk e qesë, nësa për tonë të për shok, për misi, për shok e meq, bojna. Na tregoni pak... Ku ju kanë zonë juve lufta e fundit në Kosovë? Po, këto akam shumë të fretë si kështë sëtë. Në thonë? Në si fshatë, me këta banorës që tashma herët, pa. E këndë gjithë. Babën e kësha gjallë.
Shaban nur për tyse. Vendosi, kam qashtu i vendosin, me kitë pas një stak keshme, nuk do t'i ki për troje të shmija. Keshme do krejrë lop. Shkor të trup, ikën gjithë fshatartë. Ikën. Vëtëm në ngellëm këtu. Dhe një dy presë, vijishtë ndërkohë, shku në kravasarim, shalë në kravasarim. Po, e di, kravasarim. A kjo zonë zdi, sa mi vetë. Po. I kishë ratë kone një farë kamionit tam të trabe, të meqë, dhe i kisha pregatit gjonat këtë, i kisha fut me robe, me kisha kisha pak armatem, pak a shumë sa kisha jeto me vetë, edhe për ju thamë, prendve i kisha gjallat, e dy prendve, edhe qunat, edhe vetë, njëmë sa se këtë, rrim gati, po rrëthe ku më, do e ikmi këtu, është një shpel, thirët e të rejka, shpel e lësalimi, shkum që të dalmi në rejka, dhe ja hinë në shpel, ose shkojmë të fshatarët atje në kravasari. Kur të trup, e këmë kravasari, u rëziku, erdhën, të e pra shpisë erdhën. I la me bakti, këtë i lëshu, milë që të mjashtë, shkumë kravasari atje të një, u bloku, u presh ma lësheva, pas të plëmë më murë, thuj se, edhe, në kapën forës, në përzunë aty e në Melanicë. Aty të një bonë 160.000 vetë të funë. Unë se këmë nëmru, po, më në popullatës, po që të regojnë dhanët. Aty u blokum, një në ardë dë polec, si sënë këtë shumë të freshtë e kam, unë e këmë pasë familjen tonë, plus aty në kërës e këmë otën e familjen e Mijës Hajdar, a gjë Hajdara dhe baba e më Shabani, baba të lazën, koshrejt e dytë. Ta shumë blokum të një bje jore aty në Belanisë, të Dozogjanë. Po e shumë kërë, hadhe me shku për Shqipni, ju për lëpë në Shqipni, shkitë. Edhe tu pla shkitë, pare, gjithë shka, isha i fundin kolonë. Edhe mu afru një sërbë, njënë në distancë, tjetëri mu afru, më shenë me hapi mra pa kamionin, caratë në qaj edhe e po një gjallë të zesajdarë, e ka pasam në gemë. Edhe e ku i sheshmi, bukur me po, me mustashet, mirat, Ceza, a, tha kjo që kë, delë poshtë, sërbesht, për thotë, po së përdu me furë sërbesht, i tha delë poshtë, së pa marke menë si të vrasin, e heqen, para me e nësit me, mu më futi automatin, tytë në automatit në nërë të tytit. Tha, për një minutë, sërbesht për më thotë, se në e këmë postë të kryu në ushtrinë sërbe, në Bosnje, për një minutë, tha dukat, edhe parë me midhonë, marka franga, Dukat, për mi më dhonë. Qëto është kaj patëm, për në kësha më shrejhë me ku. Kësha lënë sa për... Sa për rrugë, qëtoj. Sa për rrugë, pak edhe... Ja, mi më morë, nuk shesh në pjesë shumë ato. Kësha dhe parë, bukur shumë me veti, se kësha parë në atë ku. Edhe e largun një 10 metra, pështetën për një muri. Të betonit. Edhe i ranë plëmë. Po, e... Edhe ranë parasojët me. Rrës të 30, 28, 30 që t'i pare, dikon. Aty për aty, për shkazon? Aty për aty, para së jëtë me. Edhe, a gjaj darë, para së më rojë, tha, plakë, tha, kjo, tha, gjallë jam, tha, o i smutë, tha, nuk është, tha, nuk është arë kjo, nuk është arë, tha, kjo, nuk është, kom pak si pas qefë kove të fundit. Edhe, a dha, a gjaj darë, 300 marka, edhe du dukat në usë, aty grave jam morë. Këto, tha, kur gjësjen, alo ma shumë, s'ka ma shumë, tha, mërë në shpjetin. E dronë. Mu më lëndoj paka shumë me djetë kamionit, po si është problemi madhe, se isha i fuartë. Edhe për Shqipni, shkumë Shqipnina. Që është me të kamionit? Me kamionin, gjenonëzën lama të, ku fomën lama të në Melanisë, të Zogjanë. Ka një kanarë natën, qatë natë për potënjetë i kanë morë u që këja, kanë vërrosë me një fshatë përmi Melanisë, Që është kjo shale taj, nërë sëtë lartë jërë dhe i shati për pja rëmë. Ngucatë, shati ngucatë. Ma vëndë të ne kanë hikë, mas në këthy, këna vërrosë të një të dëshmuartë, të ne këna vërrosë të shmëtu në vendlinjën tonë. Të më dhonë, këmë po gjithë shka. Këna hekë bolë, këmë po aty djepat e thatë, në zbrarë të ilonë. Këmi po gjithë shka, të merë, që ka po sërbi. Një regjistër që e kishe ju, ku ishtë të vendosë në Shqipni? Na kemi qenë me 5 prill kemi kaluën në kofinë Vërmisë Marinë. Edhe
Mone, cum, nuk e kom njohë në atë kohë Shqipnin. Kom njohë pjesën këtë në ka fjeri lush në vlora, kom qanë edhe para vitët të dheta, po për Shqipni. Edhe mi njësë të poshtë rrugës vjetër me kamion. Po. Hajt, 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 në zoni nata, vonë, ish keftoft, prilli, pas prilli. Pjesë, pjesë kish posë bërë, një ka pashku ka pukët e poshtë, kemi shku në rëshën në zoni nata. Aty e është thirët ura fonit. Në djatë për këtë thejshke për shkike për lash, për robek lash, fush kruj, kruj e në kamës dhe në Tiranë, në një ato pjesë. Në au fotëm se ishë një kishë aty në lash, kisha lashit për thërke. E rëshen, rëshen, se lash jo kishë tjetër. A gjë e darë më thotë mu, se a gjë e darë ishme mu, baba jo, baba metë me, dy djelë të majtë metë të në luftë, këso. Thënë, unë s'kesha ma, isha i lodhën shumë, e, i lodhën fizikisht, si që kishtë me gjitha, isha i mundun shumë. Por rrimë sonë e këtu në qëtë vanë të u qujtë e rëshën e vanë. Kimi shku aty në kanë dalë motët e kishës. E publik aty kretë katolik, vanë katolik ish. E kanë pritë në qaj ata qaj, bashkë me ne, me të bashkis, të komunës, si thom na. Me komisarot të policuar, policia, kretë dikush, se i shkaj vetë i 16 janëtar aty, me të gjësajdar, edhe të metisht në kretë qërtë. Dikush, pak dikon, dikosh dikon e nga kemi qenë palestër të shkollës. Tani kemi shku në kopsh në fëmime, kemi najtë aty, dy muaj që një sëstat në kharabë me najtë. Kemi kalu minë aty, në kanë prejtë zotë i nejërët ata, shqiptarë. S'kemi levizë për rëshenë. Unë këmë levizë tani për mi gjithë gjeltar më s'kanë dalë në rasisht të anina. Edhe baba, po jo, atë kanë najtë të gjithë tonë ku asë të që ka përfundu luftën Kosovë, ta kanë qenë Kosovë. Kanë qenë në ngodru në radhë të uqekës? Në radhë të uqekës, dhe të gjelë të dhe baba ka qenë këtu. Ishtë interesant në aty në rëshen ku i në vendosë në kopshtën e fëmive, i kishe dhe emnat, mund të shojmë atë regjistër që të dinë dikush që është... Po, po, e kam sakt, sakt edhe kam... Pa, po, nuk po i shua mirë, se tash do vjetë ketë me që kisi kam. I kam edhe dhonë, së faktikisht të kush ka qenë shef i randit të Pirendjoka në rëshenë, kanë qenë do njerëz që i kam shenu me po, do të talizojmë kështu. Me 05, 04, 1999, furnizimi me bukë për të ordret nga Kosova gjithësejt kanë qenë. 720 veta, buk ne pranem, kanë qenë 365 sopa në ditë për Kosovoartë. Të më thonë, unë më konë si... Në rëshenë e këtjallin. Por për rëshenë o fjallë, vishë për rëshenë. E tash, me këtë datë, me 54, 99, familjet në palestë të shkollës, kanë qenë 330 vetë. 330 në palestë të shkollës o fjallë. Familjet në Jezull kanë qenë si fshatat, jashtë zonës rëshenë. Kanë qenë 42 vetë. Familjet në kishë kanë qenë 70 vetë, në kishë të rëshenë të fjolla. Po, 70 vetë. Familjet në hotel kanë qenë 53 veta. Unë i këmë qukë të njerës, këtë. Familjet në palestë të shkollës, 40 veta. Familjet në konvikte, 70 vetë kanë qenë. Familjet në shtëpit të kulturës, 40 vetë kanë qenë. Familjet në qerdët të fëmive, 27 vetë kanë qenë. Dhe familjet në kopsht të fëmive, që këmë qenë edhe në prezent aty, këmi qenë 73 vetë. Tu jenë të sakta. Po, e pash edhe emna kishet familjeve ose të individve? Po, kam edhe të familje, po që të ashtë mujme të i thonë edhe atu. Po. Si përshamë me datën 07-06-99 këto i këmë moshenimet, se i këmë qitë në këtë vetëvore. Po. Familjet në qytetë. Po. Kush kanë qenë? Po. Me t'i thonë me emna, po? Po, po, po. Po, shumë mërë... Me disa prej ti në që... Po, po, mujme t'i thonë, këtë. Po. Adrian Kryeziu, 3 antarë ka qenë. Afrim Shala, 5 antarë. Aslan Hajrizi, 8 antarë. Bahti Idrizi, 9 antarë. Etem Begaj, i banjes, Malishejës, 7 antarë. Faik Shala, 3 antarë. Fiqirije Shala, 4 antarë. Kam edhe Mitrovic, kam... Po...
që për shembull Rreshen gjatë luftës me 10-99 që kishin këto familje në Çerdhë nga Mitrovica. Po. Që nëse dëgjojnë dhe shohin. Po. Jashar Mehmeti, krye familjar ka qenë. Mm. Me antar të kot të regjistruar 18 antar. Mm. Interesant, eh? Po, tani kem këtu familjet në Çerdhë. Po. Familjet në Jezull. Krye familjar, këtë kanë shënime të saktë ku na intereson mundet me orë morr më shumë. Familjet në konvikte, familjet në palestrë të shkollës janë këtë me antar, sa antar, ku është teksi. Shumë interesant që keni majtë këtë regjistër, dhe me thonë që janë me gjithatë e në dokumenta. Se po, jo dokumenta, është jo fjallë, po dokumenta 1000% i sigurt. Po, se i këmë shumë me durët mija. Me durët tonë. Se më konë mërzeshëm, se që unët me të në tri pak njëna. Po, baba plak që ashtu, se dhe shme, a kanë, a në gjallë kanë vdekë. Po, dhe shtu që mu ka dasht. Edhe ma edhe sot shenime. Në gjitha sanë, për shumë, dhe luftën kje që, po kur ka fillu, ne kam shenum. Në rest e lisë, kur është punuën, tërmeti që ke bore, që zune, pa, që i ka vogël, që në rësteliqë që ndodhe, e kam të regjistru me. Vërshimi kur e mur shatin tonë, kur që shmi myti njerëzit, është të regjistru me. Cilën vetë, shka, gjithë, shka, shka, bon, shka, ku, dishka interesantë, e kam e regjistru me fletore, edhe maj. Mirë, mund dalim pak jashtë të shofim, mund të nëspjegosh po, pak edhe, edhe këtë punën po, që ke bo këtu, po, që po, ta regjistrojmë edhe ne. Çka mirë një vërë, më thonë, pas tjeras? Jo, tu falu drumë vëlloj që tu, çka më thonë dhe në plakë? Të bi falaj ka pak se dimi në ka fru, 6.000 drumë ka pak që shtu e. A po? Po, 6.000 ka pak. Një prej vërëndarive që bon... Kërë një trek të Erzabel, këmë shqit një 5-6 metar drumë, të i këmë luar për vete, këtu me bagti, me pëmëtari, vreshtari. Shrojmë pas ki pula, pas ki... Kena, do pule, kemë që...